Ledina Çelo Mahnit me linja trupore në fotografit me bikini nga pushimet verore. Këngëtarja e mirë njohur shqiptare, Ledina Çelo, ka rëmbyer vëmendjen përsëri, kësaj here me fotografit e saj të fundit nga pushimet verore që ka ndarë në Instagramin e saj. E njohur për pamjet e saj atraktive dhe stilin patëmeta, Ledina ka lënë ndjekësit e saj të mahnitur me imazhet e freskëta që shfaqet në formën më të mirë të saj fizike. Në fotografit e publikuar, ajo që tërheq me njëherë sytë e ndjekësve me një fustan të detajuar rjetë që duket si kur është krijuar për të theksuar linjat e saj elegante dhe siluetën e tonifikuar. Por jo vetëm kaq, në ndër imazhet e tjera, Ledina pozon me një pal bikini, një pjesëshe që tregon se ajo nuk është vetëm një ikonë muzikës, por edhe një ikonë bukurisë në format e saj trupore. Pushimet e saj verore duket se kanë qenë një periudhë e shkëlqyeshme për të mbushur bateritë dhe për të ndarë me botën bukurinë që të rrethon. Ndërsa ndjekësit e saj përgëzojnë për formën e saj të mirëmbajtur, Ledina vazhdon të jetë një inspirim për ata që ndjekin, duke u bërë dëshmi se talenti dhe puna e palodhur drejton drejt suksesit jo vetëm në karrierë, por edhe në prezencën personale dhe imazhin publik.